Pas afro 6 orë debatesh e në munges konsensusi, nën komisioni ad hoc, përzgjodhi me short 10 antarët jo gjyqtar dhe jo prokuror, për dy nga organet e reja të drejtësisë, këshillin e lartë gjyqësor dhe ato të prokurorisë. Arben Bani. Opozita deklaroi votën kundër që në nisje të mbledhjes, duke e cilësuar të korruptuar politikisht procedurën e përzgjedhjes së kandidatëve nga sekretari përgjithshëm i kuvendit. Është një listë e pastër e kontrolluar nga majoranta. Në përcaktimin e prokurorit përgjithshëm, zgjedhjen e prokurorëve të spakut dhe zgjedhjen e gjyqtarëve të gjykatës posaçme. Pavarësisht votës së opozitës, Ulsi Manja tha se mekanizmi zhbllokues kushtetues i shortit e bën legjitime procedurën e ndjekur nga kuvendi. U reflektua qartë qëndrimi që kemi të dy palët në raport me zbatimin e reformës në drejtësi, kam parë nga fillimin fund një proces tërësisht transparent. Lista me 10 emra duhet të marrë 2/3 e votave të parlamentit për të quajtur e votuar. Të ndryshe për miratimin e saj duhet edhe konsensus i opozitës. Por nëse ajo rrëzohet, procedura përsëritet në nën komision jo më shumë se 2 herë. E në rast se lista nuk miratohet për herë të tretë, kandidatët e saj konsiderohen të zgjedhur nga parlamenti.